Ndryshe nga çdo ditë tjetër, qendra e vaksinimit në sheshin Skënderbeu mbi zotërua nga moshat e reja. Të gjithë personat mbi 18 vjeç, pas konfirmimit të marrë në Albania, kanë mundësi të vaksinohen këtë të martë dhe mërkur. Do të lutoj jashtë dhe ishte shumë mirë ta bëja vaksina. Në Albania u lemërova dhe ishte procedurë shumë e thjeshtë. Jeni informuar se cilën vaksinë do merrni sot? Jo, nuk kemi informuar, po duat bëj Pfizerin, po është mundësia të bëj Pfizer. Në qendrën e vaksinimit në sheshin Skënderbej, për dozat e para po jepet vaksina kineze Sinovac, por një pjesë e qytetarëve kanë kërkuar të bëjnë Pfizer. Jam 50 vjeçan, po vëm bushën tetar. Në fakt, desha të bëjë atë vaksinën Pfizer, për shkak se vaksina kineze nuk njifet, në qoftë se duhet dalë jashtë. Por këta thanë që nuk ka Pfizer, ka vetëm AstraZeneca dhe Sinovac. Specialistja e vaksinimit në Institutin e Shëndetit Publik informon se qytetarët nuk mund të zgjedhin vaksinat. Pfizer merret vetëm me rekomandim të mjekut të familjes. Personat të cilat kanë aplikuar, do ju ofrohet vaksina e cila është në gjendje, pra në këto qendra shëndetësore, dhe të janë të gjitha vaksinat që ato mund t'i aplikojnë. Në qoftë se personi ka sëmundje specifike, duhet të ketë pra dhe konsultën e mjekut shtesë. Në varësi të kërkesave, por edhe situatës me COVID-19, mund të ketë sërish ditë hapura të vaksinimit për popullsin plus 18 vjeç.